Tani, dakordsojmë që ka një agent, ka një plan. Gjithashtu dakordsojmë edhe pjesën që shpapullimi po na vjen në dy mënyra, po na vjen një nga emigracioni, ku, nuk e din nëse e dini apo jo, po 23% e azil kërkuesve në BE janë nën moshën 14 vjeçare, minoren. Fëmijët që dërgohen janë, vetëm janë fëmijët që dërgohen vetëm dhe ikin dhe qëndrojnë në vendet e BE-s. Dhe e dyta është ulja e fertilitetit, është vërtet që është problem në të gjithë Europën, por nga ana tjetër dhe Europa po përpiqet ta luftoi këtë si gjë, e para duke marrë njerëz të tjerë nga jashtë, duke populluar vendin e tyre me njerëz të tjerë. Në këtë rast po përpiqet marrë edhe shqiptarët dhe po i bën ligjet e veta akoma më të lehta për shqiptarët. Po ne duhet të marrim parasysh dhe duhet të studiojmë vende të cilat e kanë patur këtë problem dhe po e luftojnë këtë gjë. Dhe për mendimin tim dhe sipas studimeve po bën një punë të mirë. Kemi rastin e Hungarisë për shembull. Hungaria 6.2% të GDP-së së saj, 11 miliard euro në vit i çon vetëm buxhet për familjen. Disa pika për shumë, shumë të vogla të Hungarisë, të politikave familjare hungareze, leje lindi 365 ditë për nënat. Nënat që bëjnë 4 fëmijë ose më shumë, përjashtohen përjetësisht nga taksat. Të rinë deri në moshën 25 vjeçare nuk paguajnë taksa, as për veten e tyre, as nëse duan të hapin biznes, dhe japin grande 33.000 euro, dhe deri në 154.000 euro të tjera japin kredi pa interes për çiftet e reja të cilët duan të blinë shtëpi. Pra këto janë platformat hungareze për këto janë vetëm një pjesë e vogël e platformave hungareze. Për të drejtuar numrin e lindjeve dhe për të favorizuar rritjen e popullsisë. Kush e drejton Hungarinë? Viktor Orban. Një antisorosist. Tani një gjë vogël që dua të shtoj zotit Osmani. U diskutua që në tremujorin e pra në Shqipërinë kanë lindur 3658 fëmijë më pak. Në 2021. Por, paradoksi i madh është, e kanë nxjerrur home office në Mbretërinë e Bashkuar, që kanë lindur 3.000 fëmijë shqiptar vetëm në vitin 2021. Pra, fëmijët shqiptar po lindin, por nuk po na lindin në vendin ton, po lindin në vendet e tjera. Po popullojnë Britaninë e Madhe.